në arsim. E qartë, për zotia Shara, keni përmendur edhe një problematik tjetër e cila mund të jetë pra rënja e numrit të nxënësve. Faktikisht, mbyllja e ndonjë shkolle shkak i këtij problemi. Sa kemi, a keni ndonjë statistikë sa i përket largimit nga shkollat të nxënësve të vendit tonë? Fatkesisht, kur bëjmë krahasimet në statistikat zyrtare që jep mashti për çdo vit shkollor, ne bëjmë krahasime nga viti i kaluar në vitin që jemi dhe hetohet vit për vit një rënje kogja e madhe e numrit të nxënësve në shkollat tona. Kjo ndodh për dy shkaqe, për shkak të natalitetit që po shënon rënje të vazhdueshme dhe për një shkak tjetër që është plag e vjetër e popullit ton, pra largimi i pjesës më vitale të popullit, shkurja në vendet të tjera në Evropë për jetë më të mirë dhe kemi dorën në zemër një numër kogjat madh çdo vit, një numër që, të nxënësve që na mungojnë, që janë jashtë bankave në Kosovë, por që janë jashtë pra në vendet të ndryshme të Evropës, dhe kjo paraqet problem dhe do tjetë një problem shumë i madh në të ardhmen, por uroj që të mos në përsëritet rasti i Kamenicës, ku zoti qëndron base kishte ide jo negative, u mundua të bëj një reformë atje, por kishte përplasje, kishte paknasi, kishte mos shkurje në shkollë të nxënësve, kishte edhe ndërhyrje të zonjës Nagosi që bëri pastaj. A mendoni që kjo ishte një zgjidhje jo e mirë, sepse nga gjithë këto statistikat të cilat edhe ju si zbashki keni edhe i mbani nga viti në vit, a mendoni që largimi nxënësve po bëhet nga vendet më të vogla te qytetet e mëdha, apo po bëhet largimi atyre nxënësve nga gjithë Kosova, pra në vendet e jashtme të Evropës dhe më gjirë? Ku qëndron kjo problematikë, zotja Sharaj? Të dy këto dukuri janë të pranishme me kalimin e kohës, pra kemi largim të qytetarëve të Kosovës nga vendbanimet e largët të ardhjet masive, sidomos kjo dëshmohet me fush Kosovën në është rasti më interesant, ku kemi një stërngarkim në klasë me nxënës, kemi qytetet e mëdha ende stërngarkuara, patkesisht gjimnazet janë ato që edhe shkollat e mjekësisë që kanë numër tepër të madh nxënësve dhe vështirë të realizohet mësimi, por kemi edhe shkolla në vendet të saktura ku me zimbohen, po thamë një figurative, nga se kemi numër të vogët nxënësve. Por të mos ndodhë për klasit si në Kamenicë, konsideroj që shteti ynë, pra qeveria mashti dhe qeveria bashkë me zbashkun, bashkë me të tjere, duhet të ullen dhe të bëjnë një plan si të dilet nga këtë situatë e cila do tjetë e pranishme edhe ma në njërë ma masive edhe në njërë ma të dhimshme në vitet e ashme, po friksohem, pra duhet të ullem i bashkë e të gjejmë një zgjedhje të pranushme. Në base për nxënësit po se po, sepse mësimi nuk është atraktiv dhe nuk është shumë domethënës ku në një klasë kemi një nxënës 2 apo 3, këta nxënës nuk janë barabartë edhe nuk janë në gardë të dijes, sepse nuk kanë me këtë garojnë, por shteti ynë duhet ta ketë parasysh edhe një çështje. Çdo zgjidhje që e bën duhet bërë zgjidhje edhe për punëtorët e arsimit, të cilët nuk është e ndershme, nuk është njerëzore që pas 30 e më shumë vite të kaluara në arsim të ju thuhet është mbyll klasa, është mbyll shkolla dhe bëni çfarë të dëni. Këta njerëz janë përgatitur vetëm për profesionin e arsimit, janë një pjesë e tyre të moshuar dhe duhet bërë një zgjidhje për ta e pranueshme, pra duhet bërë çmos që të ruhet numri i kuadrove që kemi të angazhuar në sektorin arsimit, që duke i përgatitur për koordinator cilësis, qoftë si mësues mbështetës, qoftë në ndonjë formë tjetër, por ajo që duhet bërë është që krahas interesit të nxënësve të shiqohet dhe të ruhet edhe interesin cilësve që të mos i hedhim në rrugë. E qarë, zotja Shara, i thënë këtë, a jeni drejtuar Ministrisë së Arsimit saj përket këtyre dy dukurive të cilat po ndodhin, dhe a keni gjetur mbështetje të ta për të gjetur një zgjidhje së bashku? Në kohën, kur kemi pas marrëdhënie korrekte me mashtin, e po flas para shtatorit vitit kaluar, kur kemi pas taktime të rregullt, ta kemi ngritur shumë çështje dhe jemi munduar bashkarisht të japim ide edhe të bëjmë
propozimet mira, por patkesisht dua ta pranoj edhe në këtë medie të ndërruar nga shtaturi e këndej, edhe për kunder kërkesave tona me shkrim, zonja Nagovci, si kur e mbani natin e greves dhe gjenë arsyet parësyshme që të mos takohet me ne. A pra, keni kërkuar kërkesa... ndonjë takim me zonja Nagovci këto kote fundit për këtë çështje? Po, kemi bërë shkresa që të takohemi, debatojmë jatën për një çështje, po për gjitha çështjet që sfidojnë arsimin Kosovë, por nga kabineti i saj kemi marë përgjigje që nuk mund t'i pranojmë, por janë të tila se gjoja zonja Nagovci që në kate për angazhuar qoftë jashtë, qoftë në Kosovë, dhe pra me ndoni nuk gjej ka ko, spakut një orë në muaj të takohet me sindikatën të debatojnë për të gjitha çështje, edhe për të sëmurët rënd, edhe për numrin e në rënjët në zëndzve, edhe për mungesën e kushteve të punës në shkolla dhe për gjitha çështjet, pra e konsideroj sekretari i bashkut se zonja Nagovci po mbani natë për shkak të greves dhe po ik takimeve me ne, por jo vetëm me ne, por u pa edhe lidhur me të shtunat, u pa edhe me reagimet e Këshillit të Prindëve, ajo si duket nuk pranon të takohet as me Këshillin e Prindëve për të debatuar për çështjet të shkollave, për çështjet që janë kompetencë Këshillit të Prindëve dhe për rrugëtinë e tyre që ishte kundër pushimit, pra që të mos mohohet pushimi pranverorë për tjetë i tilë, por ja që zonja Nagovci po vazhdon me inatin e saj dhe në këtë mënyrë po e pamunson edhe dialogun mes zbashkut, Këshillit Prindëve, Ministrisë, Kolegjumit DKA-ve, Asociacionit Komunal dhe tjerve, sepse unë konsideroj se këto palë bashkarisht do të ofronin zgjidhjen më të mirë për të gjitha çështjet që u folën edhe në këtë studio, gjithsesi në këtë emision, në këtë televizion të ndëruar të Kosovës. E qartë, atër zoti Ashara, ju falendroj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë me neve këtu në direkt edhe informacionet të cilat i ndatë me ne. Faleminderit edhe njëherë, natën e mirë. Natën e mirë, punë të marrë dhe suksese. Gjithashtu. Vazhdojmë shikues të nderuar edhe me disa probleme të ngjashme me të cilat po ballafaqohet edhe një